Përthuajse 2 orë kryet socialisti Edi Rama mbajti në një mbledhje 12 drejtuesit politik të qarqeve. Turi i takimeve me socialistët në diasporë, zgjerimi i partisë me anëtar të rinj dhe zgjedhja e delegatëve të rinj të kongresit ishin disa nga çështjet në diskutim, të cilat prin kongresin e Partisë Socialiste në qershor. Të dielën e ardhshme Edi Rama do të jetë në Athinë, ku është parashikuar një takim me mbështetës së Partisë Socialiste atje. Dje gazeta greke Kathemirini shkruan se kryeministrit Edi Rama i është kërkuar që takimin ta shtyjë pas 9 qershorit të zhvillimit të zgjedhjeve për deputetët e rinj të Parlamentit Evropian. Burime e Provision Plus bën me dije se deri më tani nga agjenda në diasporë krye socialistit Edi Rama nuk ka asnjë ndryshim. Ajo është parashikuar të zhvillohet në 12 maj, një datë që përkon dhe me arrestimin e kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës Fredi Beleri, që është edhe kandidati për eurodeputet i Demokracia e Re, partia e kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis. Para se Edi Rama të takohet me shqiptarët socialistë që jetojnë në Greqi e më pas në Itali, Britani e Madhe Gjermani, antarët socialistë në të gjithë vendin do të thirrën në votim për të zgjedhur delegatët e rinj të PS-s. Deri në qershorin e kongresit, por edhe të themelimit të partisë, nga drejtuesit politik është kërkuar që antarësia të rritet në total me 50.000. Edhe këtë herë Edi Rama nuk foli për mediat. Jashtë nuk e prisnin vetëm gazetarët për të marrë një qëndrim të kryeministrit pas thirrjes në SPAK të kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj, që ishte në mbledhje, por edhe disa minatorë që i kërkojnë qeverisë së tij t'u njohë statusin e minatorit.